bebet me kokën ndoshta pak të deformuar, është shtypur mbrapa, është shtypur para, po koka me cepa. A është helmeta një opcion i cili mund të jeti favorshëm? Helmeta është opcioni i fundit. Së pari duhet të provojmë këto ripozicionimet. Pra, vendosja e bebit për gjumë. Deri në cilin muaj? Deri nga muaj 4, maksimumi në muajin e 6, kemi mundësi që me anë të ripozicionimeve. Pra, ta kthejmë njërë nga koka, njërë nga këmbët, t'i vëm një burim drite apo një lodër në krahun që bebi nuk e ka preferencën që ta nxisim që të kthehet nga i krah. Pastaj kemi dhe shumë procedura kështu fizioterapie për fëmijë ose osteopatie, ku mjeku, fiziator apo osteopat i mëson edhe prindërve se si të bëjnë disa stretching apo tërheqje të muskujve të qafës, masazhe të muskujve të shpinës në mënyrë që të balancojmë të dyja krahët dhe bebi të lëvizë qafën nga njëra krah dhe nga tjetra. Pastaj, ka shumë rëndësi tummy time, apo si që pëlqen nënave ta quajnë tani në anglisht, dhe mua më pëlqen si term se është pikërisht koha barkas, koha që bebi duhet të qëndrojë mbi barkun. Dhe në bebet e vogla nga 1 deri në 3 muajsh mund t'i mbajmë mbi trupin tonë, të rrim gjysmë të shtrirë dhe bebi tjetë përgjatë barku i fëmijës me barkun tonë, sepse ashtu dhe stimulojmë, jemi përballë me fytyrën, i flasim, kemi komunikimin sy ndër sy, apo të vendosur në prerin tonë.